Ka ndodhur me 13 shkurt. Janë një muj, e di ça ndodh për një muj, apo s'e din? As mua nuk më bëjnë sens justifikimet e tua, se për mua janë justifikime. Jo bëre lojë, jo s'bëre lojë. Ti po thua që ti bëre lojë me, i thua Lori që bëre lojë me Gjestin. Okej, në rregull. Ti si, si vete dhe rri me atë djalë? Me kë po rri, mo, s'jam tu nejt. Po je, tu nejt, tu bë shaka, tu, tu ngrit kala me kanaçe këtu, tu këndu. E bona prej Aldos. Hmm? E bona prej Aldos. Po gjë gjithë kohës jemi të tre. Plus ai për mu s'ka pikë vlere, o shok. Po mos ketë pikë vlere, okej, në momentin që vjen ai, thjesht largohesh. Ai a njeri pa pikë karakteri, frikacak, pa lojë, s'ka, asgjë s'ka. Po, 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 me atë po lozje dje, o, o... Po, tjetër gjë në lozje, mos e... Nuk je koherent me ato që thua, kupton, kam ardhë këtu për filan, filan, filan arsye, dhe asgjë nga ato arsyet nuk e bën. Kupto diçka, unë të kam mbrojt edhe të mbroj edhe të vlerësoj shumë për këtë. Tani, unë me atë nuk kam asnjë lloj afrimiteti. As nuk du me pas zero. Por edhe shoh, e shoh pa pikë vlere tani. E shoh që nuk di domethonë, as, as ka lojë, as ka situatë. E njëjta gjë dhe ti. E njëjta gjë, e vetmja situatë që ke këtu brenda, është unë dhe Lori, edhe Valbona që mbaroi situata në Prime. Kaq. Po ti s'ke ardhë për këtë gjë këtu besoj. Se rikthimi jot për ça, për ça ka qenë? Për sqaruar gjërat me Lorin ose për t'i vazhduar? Të dola unë rrugës, ndryshoi destinacioni. Apo ke ardhë për këta tjerët, se për këta tjerët unë s'po të shoh që ti po reagon në ndonjë mënyrë, ose ke ndonjë debat me Rozin, që mua më the nuk dua të shoh me atë në krevat, se kështu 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 kështu. Asgjë s'po shoh. Me atë tjetrin po të shoh që po loz tërë ditën. Unë një debat pata me atë, unë s'e shoh dot me sy atë. Jo më të rri dhe të loz me atë. Bravo. A të ka ndodhur ndonjëherë, a të ka ndodhur ndonjë?